23 dhe do bishme jo për ta, por për qytetarët e Sëndirit. Këta janë të motivuar jo nga zili për pushtet, por nga dashuria për shtet, në të cilin do të sundonte jo dora e fortë e arrogante e individit, por forca e ligjit. Jemi alternative vetme që nuk negocion me parime, sepse ato janë krijuar brez pas breza dhe neve na takon, nuk na takon neve të ndryshojmë. Ekonomia padyshim është pika më e ndihshme gjatë qeverisjes së pushtetit nga secili subjekt që ka privilegjin edhe të drejtën të udhëheqë komunën. Andaj duhet pasur kujdes që të mos keqpërdoret vullneti i qytetarëve të cilët të votojnë me shpresën se do të sigurosh një jetë më të mirë. Prandaj duhet punohet në favor të përmirësimit të gjendjes ekonomike sociale, gjë e cila nuk është vërejtur deri më tani. Fakti që mbi 20% të banorëve të komunës së Skënderajt jetojnë në asistencë sociale dhe fakti që mbi 50% janë të papunësuar janë dy nga indikatorët kryesor që në mënyrë reale pasqyrojnë zhvillimin ekonomik dhe mirëqenien sociale të banorëve tanë. Pra, përderisa këto subjekte politike që sot udhëheqin në Kosovën e kanë instalu këtë lloj të qeverisjes, atëherë ne si qytetar, Kosova në përgjithësi si shtet, ka nevojë për një ndryshim rëndësor, ka nevojë për një ndryshim shumë të madh. Ka një nevojë për një komunë e cila duket ndryshe nga komunat e cilat i kemi pa deri sot që 14 vite në Kosovë.